Unë jam Linda, e lindur në Stockholm, me priardhje nga Kosova. Në këtë prezentojmë si pjestare diasporës. Dhe si pjestare diasporës do të registrohë. E procedura e registrimit është e lehtë dhe shpejtë. Si dhe është 100% e sigurt. Të dhëna tua janë mbrohen me leqë. Mund të registroheni online apo përmes formulareve të drejtë. Hyni në web faqen e Ministrisë së Diasporës. Mbushni katrorët e zgazëm, lehtë e shpejtë. Kjo ndihmon në përmirësimin e politikave për diasporën. Ne u regjistruam. Bëje edhe ti.